Një dit, profesori matematikës shkroi në drasën e zezë. 9 shumëzim për 7, baras 7. 9 shumëzim për 2, baras 18. 9 shumëzim për 3, baras 27. Njëri nga nxënësit i tha: "Profesor, shumëzimin e parë keni bërë gabim. Këtë gabim e kam bërë me qëllim, për t'ju mësuar diçka shumë të rëndësishme." Ja ktheu profesori: "Kjo është mënyra se si bota do t'ju trajtoj juve. Ju mund të shikoni se gjatë shumëzimit, 5 prej tyre i bëra sakt, por asnjërës ju nuk ja vut veshin. Ju të gjithë qeshët dhe më kritikuat për njërën që e bëra gabim. Ju gjithmonë të tjerët do t'a vlerësojnë të mirën që e bëni ju, por ata do t'ju kritikojnë për gabimin që do të bëni. Prandaj, qëndroni gjithmonë të fortë përballë kritikave. Ecni në rrugë të drejtë, bëni vepra të mira, në mënyrë që të përfitoni begatitë e